Prefekti Qarku Dibër Nezhbedin Shehu tha se në krahasim me vitet e kaluara, këtë vit nga 4 bashkitë e Qarku Dibër është punuar në kohë për vendosjen e eficiencës të fermerëve veprat vaditëse. Shehu shtoi se të 4 bashkitë kanë realizuar në kohë tenderat për pastrimin apo merremetimin e këtyre veprave, por ditët e fundit është konstatuar një problem në kanalin vaditës të Klosit. Për këtë ai shtoi se i ka kërkuar bashkisë Klos angazhim maksimal për ta zgjidhur sa më parë këtë problem, në mënyrë që fermerët e Luginës së Matit të mos pengohen për procesin e vaditjes, që në këtë periudhë bëhet i domosdoshëm për të mbjellat e tyre. Në muajin prill kam pas një takim me kryetarët e bashkive për këtë problem. Në dijenin time, masat civile kanë qenë më të mira se vitet e kaluara. Kryetarët e bashkive kanë realizuar tendrat në kohë, po që se para një viti apo dy vjeç janë realizuar në korrik. Të katër bashkitë kanë realizuar në kohë tendrat për pastrimin e kanalëve vaditëse dhe veprave tjera ujore. Bashkia Dibër, ndjenin time, i kam mbyllur, më ka informuar, kam kërkuar informacion javën e kaluar, nuk e kam plot informacionin, mund të ketë ndoshta diku edhe pa hapur gjitha kanalet, por unë e di që në masën më të madhe janë hapur. Sot kam pas një informacion nga drejtoria e ujrave të larte që ka kanalin e Klosit, për një problem që ka lidhje me bashkinë Klos, dikush një privat, diku në Cërruj aty, ka dëmtuar bazamentin e kanalit të Klosit që vjen ujë nga lumi i Matit që vadit fushën e luginën e Matit. Edhe sot kam kërkuar të marrim informacion edhe të angazhim bashkinë që të ndërhi me shpejtësi të mos dëmtohet vepra e kanalit të Klosit. Megjithëse muaj qershor ka hyrë me reshje shirash në intervale të shkurtra kohore, fermerët presin ujin e veprave vaditëse për të mbjellat e tyre.